Përshëndetje nëzënës të dashur, shpresoj që jeni mirë. Sot për ju kam pregadit një njësi mësimore në lëndën e gjuhës, do punoj me librat e leximit 4, hap librin faqe 110. Njësia mësimore mban titullin Bombonët e Menqura. Rezultatet e pritura për njësin mësimore janë. Lexon rrjedhshëm dhe me intonacion pjesën. Komenton për mbajtjen duke ju përgjigjur pyetjeve. Dallon tregimin fantastiko-shkencor nga tregimet e tjera. A më thuani se çfarë po shohim në foto? Po, besoj që ju keni pa. Janë disa bombone të cilat kanë disa karakteristika të tyre. Po, a më thuani, cilat janë ato karakteristika që kanë këta bombone? Kuptohet? Shini pra, kanë ngjyra të ndryshme. Po përveç ngjyrave, çfarë kanë tjetër? Kanë edhe shije ndryshe, si që shini pra. Çfarë do mësojmë sot? Sot do mësojmë për bombonët e menqura. Do e lidhi këtë foto me një pjesë të jetës, pra si që shini bombonët janë të ndryshëm dhe shijen e kanë të ndryshme. Pra si kur fëmijët, që gjithë fëmijët janë të ndryshëm dhe shijet e tyre dalojnë edhe për kalendët mësimora. Dikujt i pëlqen matematika, dikujt i pëlqen gjuha, dikujt artët. Pra se cili fëmijë është ndryshe dhe ka preferenca dhe shijet e ti. Pra, njësia mësimore është bombonët e menqura. Unë do e lexoj, ju do mbani në duar lapsat e juaj, pastaj do të nënvizoni fjalët e panjohura. Pasi që do e lexojmë, do shohim cilat janë fjalët e panjohura, më pas do flasim edhe për tekstin, do bëjmë pyetje rreth tekstit, dhe do e shohim se sa keni mbajtur në mend. A jeni gati? Vazhdojmë. Bombonët e menqura. Në planetin Bu nuk ka libra. Atje shkenca shitet dhe konsumohet në përshishe. Historia është një lëng i kuq që i ngjan lëngu të shregës. Gjografia lëng i blerët si mendja. Gramatika është me ngjyrë dhe ka shijen e ujit mineral. Nuk ka as shkolla, mësohet në shtëpi. Çdo mëngjes fëmijët, si pas moshës, duhet të gëlltisin një gotë histori, disa lugë aritmetik e të tjera. Por, besoni, për sëri nuk janë të kënaqur. Hajtë bëhu i urtë, thëtë nëna. Ti nuk e di se sa e shishme është zoologjia. Është e ëmbël, shumë e ëmbël, pyeti Karolinën. Ajo është një robote elektronike që i ndihmon në punët e shtëpisë. Karolina pranoi me kënaqësi që e para të pi nga lëngu i zoologjisë. Derdh një shish lëng në gotë, pi e thith me gjuhë. Sa pi e shishme! Dhe me një herë merë fjallën nga lëmi i zoologjisë. Lopa është të ripërtypse, katër këmshe. U shet me barë dhe jep qumsht me qokoladë. A shikoni? Thiri nëna me krenari. Nxënësi mendonte, ha mendet. Ende dyshon se bëhet fjallë për lëngun e zoologjisë? Por, për vajnë e peshkut, pas pak qetësohet, mbyllë sytë dhe tërë mësimin e gëlltit me njëherë. Duar të rokitje, kuptohet, vetë vetiju, kanë zënës të kujdeshëm dhe mësim dashës, ma dje edhe grykës. Gritën natën, vjedhen historinë, lëngë shege dhe përpin deri në pikën e fundit të gotës. Kështu bëhen shumë të ditur. Për fëmijët e qerdheve, ka bombona të menqur me shije të dredhësës, të ananasit, të karamelës dhe përmbajnë vargjët të leta, emrat e ditëve të javës, numrat prej 1 deri në 10. Një mik i imi, kozmonaut, më soli për kujtim një bombon të tilë. I adhash bjesime dhe ajo me njëherë filloj të recitante të një vjersh qesharake në gjuhën e planetit Bu. Lartë poshtë vjersha ishte kështu. Anta, anta, piro, pero, penta, pinta, pim, pero, dhe kështu nuk kuptova asgjë. Nga autori Gjoni Rodari. Pra,
fëmijë të dashur. Ky ka qenë një tregim i cili është më interesant dhe dallon nga të tjerat. Do e shohim se cilat janë fjalët e panjohura që besoj që ju nuk i keni kuptuar. Konsumohet, është shpenzohet, përdoret. Robot është makinë që kryen punët e njeriut, grykës, që ha shumë, që është i pangopshëm, edhe kozmonaut është pra ai i cili fluturon në gjithësi me anije kozmike. Pyetje rreth tekstit, do e shohim se sa keni mbajtur në mend rreth asaj që lexuam. Çfarë trajte kanë librat në planetin Bu? Hajde, më thuani se çfarë trajte kanë. Po pra, ata kanë trajtën e lëngjeve të ndryshme dhe të bombonëve të mençura. Pra autori e përshkruan aq bukur njësit dhe mësimët e lëndëve, sa që atë e trajton në një form tjetër, pra me trajtën e lëngjeve dhe të bombonëve të mençme. Besoj që këtë e dit. Pse fëmijët e atjeshëm bën shumë të mençur? Hajde më thuani. Po pra, bën të mençur sepse gëlltisin aritmetik, zoologji, gjeografi dhe lëndë të ndryshme, duke pirë lëndjet të ndryshme që i bëjnë ata të menqur dhe duke marë bombonet të cilat i bëjnë të menqur edhe fëmijet nga qerdheja. A ka planet Bu? Hajde më thuani, a ka planet Bu? Jo pra, nuk ka, nuk ekziston. Janë të vërtetë ato për të cilat shkruhet në këtë tregim? A më thuani se a ka lëngje të cilat neve na bëjnë të mençur? Si thua? A ka bombone të cilat na bëjnë neve të mençur? Si thua? Jo pra, nuk ka. Të gjitha këto nuk janë reale. Cilat elemente mbizotrojnë në këtë tregim? Elementet reale apo fantastike? Apo më thuani? Pra gjithçka në këtë tregim është fantastike. Prandaj tekstit të cilën e lexuam është tregim fantastiko-shkencor. Bisedojmë për tekstin. Gjani Rodari e përshrua jetën e fëmijeve me një planet të marrë me mend. Ai atje imagjinon një jetë krejt ndryshe nga jeta në tokë. Duke e ditur se ndonjëherë fëmijët nuk i lexojnë me ëndje libra shkollor, u ajep atyre trajtën e lëngjeve të pemëve, të ndryshme dhe të bomboneve të mençura. Krejt këtë e përshkrua në mënyrë që t'i argëtoj lexuesit e vetë, do më thonë fëmijët e tokës. Pra, e përshkrua në mënyrë fantastike. Do mësojmë më shumë, do mësojmë se çfarë është tregimi fantastiko-shkencor. Pra, tregimet në të cilat shkrimtarët e përshkruajnë jetën e planetit tjetër, në thellësinë e oqeanëve, në farë pyjesh të pashkelura e të tjera, duke trilluar shumë çka, quhen tregime fantastiko-shkencore. Ato mbështeten në arritje shkencore dhe në parashikime si mund të zhvillohen në një kohë të ardhme. Jules Verne është shkrimtari më i njohur i prozës fantastiko-shkencore. Romanet e ti u kanë paraprit zbulimeve të mëdha teknike. Pra mos të harrojmë, tregimi fantastiko-shkencor zakonisht përshkruan planetet të tjera, jetën e planetet të tjera, thellësinë e oqeanëve, në fare të pyjeve, pra gjithçka që të bëjë sa më interesant dhe sa më fantastik tregimin. Pra ndaj e ka emrin tregim fantastiko-shkencor. Do vlasim pak për autorin. Gjoni Rodari ka lindë në vitin 1920 dhe vdish në vitin 1980, është shkrimtari njohur italian për fëmijë. Disa vite punoj arsimtar, më vonë punoj në gazeta dhe revistat të ndryshme, shkroj shumë libra për fëmijë, disa prej të cilave janë përkthyer edhe në gjuhë shqipe, si Avanturat e Cipollinos, Tregime me telefon, Libri i gabimeve dhe Torta që fluturon. Po ashtu ka dhe shumë vepra të tjera. Detyrë shtëpie. Pas gjithë kësaj njësje që e spjeguam, ju keni detyrat të shtëpis, të cilat duhet i përfundoni dhe të angazhoni në këtë ko.
po besoj që ju jeni duke e bërë atë, dhe po besoj që jeni duke ja dalë mbon, me ndimin e mësuesve tuaj dhe me ndimin e prindërve tuaj. Unë besoj dhe shpresoj që ju edhe këto detyra do i kryeni. Detyrë shtëpie, të lexohet një sjellje mësimore dhe të punohen pyetjet dhe përgjigjet në fletore të mësimit në faqen 111. Pra mos e harroni, në faqen 111 në librin e leximit do e lexoni së pari një sin e më pas do ju përgjigjeni pyetjeve në fletore. Zënës të dashur, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim në orën tjetër.